të parë në Shqipëri do të vihet në skenën e teatrit eksperimental Kujtim Spa i Vogli, premiera për vogëlushët Parku Mambi në teknikën e hologramit. Kjo teknikë e re inovative teatrore është e gëshetuar me projeksionin, videoanimacionin, interpretimin aktorial, koreografisë dhe këndimit. I ftuar në emisionin e mëngjesit Rezi Dielli, regjizori i shfaqjes Nelson Mulla, tha se kjo teknikë e re sjell inovacionin edhe në shfaqje teatrale. Kjo është deri diku është një eksperiment që ne po e provojmë për herë të parë, duke mos e parë në as edhe në një referencë. Imazhi që ti vetëm e shef dhe nuk mund ta prekësh dot. Është një iluzion optik. Premiera Parku Mambi fton të gjithë vogëlushët duke filluar nga dita e shtunë dhe e diel në orën 10:30. Përmes kësaj shfaqjeje mjaft argëtuese, ku me anë të lojrave, vetë fëmijët do të jenë protagonist. Ata do të marrin mesazhe mjaft të rëndësishme, ku më kryesori është ai i varësisë nga bota virtuale. Shfaqja do të interpretohet nga një kast aktorësh, si Aldion Matarangasi, Francesca Hysi, Aderson Gura, Kristiana Dodaj dhe Erlin Visha.